Ka dalë 15 herë kampion me këtë ekip dhe synon tjetër trofe. Viron Toska është shekullor, nëse mund të themi kështu, në historinë e flamurtarit të basketbollit të femrave dhe ka shansin që të arrijë triumfin e radhës, atë të Kupës së Shqipërisë, me fazën finale që zhvillohet pikërisht në Vlorë. Ja si shprehet ai në intervistën për ABC News-in. Të katra ekipet janë e kanë merituar kalimin në këtë fazë sepse i kanë fituar ndeshjet çelëkfinale. Dhe besoj që do të kenë ndeshje të bukura, por dihet tashmë që objektivet e flamurtarit janë për të marrë të gjitha trofet të vit, duke filluar nga trofeu i parë, i cili është Kupa e Republikës. Besoj që me gjendjen që ka skuadra dhe me organikën që ka, dhe sidomos para publikut në qytetin tonë, në Vlorë, që ne kemi dhënë gjithmonë ndeshje të bukura dhe kemi zhvilluar gjithmonë lojra të bukura, besoj që edhe këtë trofe do ta fitojë flamurtari. Në gjysmëfinale ndeshen flamurtari Elbasani dhe Partizani Tirana, KSH Rival Toska. Besoj që me këto që kanë dhënë deri tani, besoj që do të jetë Partizani. Besoj që finali do të jetë flamurtari Partizani. Por çdo gjë mund të pritet në ndeshje sepse janë të dy skuadra të forta, si Partizani dhe Tirana. Ndërsa flamurtari është një kanë një short i mirë, sepse ndeshet me Elbasani dhe është patjetër në finale. Për te objektivit të Kupës, cilat janë synimet vlenjate dhe cilat pritet të rjejnë rivalet? Jo, ka dhe ekipet të tjera, si që është Vllaznia e Shkodrës, si që është Studenti, veç këtyre që janë ma afër, si që është Partizani dhe Tirana, por besoj që do të ketë rivalitet në rast se këto skuadra do të bëjmë bleri në mëjnë shkurt. Në rast se këto skuadra do të jenë me këtë gjendje që kanë, flamurtarin skuadrë shumë e fortë, dhe besoj që do të i realizoj dhe objektiva duke marrë dhe Superkupën dhe titullin e kampionit.